Matteo Stenaldo. E kam mbaruar këtë Big Brotherin tim, shumë vështirë e kam të them emra, por do them Kush janë tre për finalistët? Veselin, do them Miri, Mateo, Rogerin s'ma bën zemra ta vë aty, do detyrohem të them një tjetër që prapë s'ma bën zemra Brikenin. Oh, interesante. Jody? Katërshja për mua është Selin, Brikena, Mateo dhe Miri. Edhe Mirin e futa, ë, se me Mirin pata një gricje të vogël aty. Tani unë i thash një gjë që ishte pakënaqësi e imja, po absolutisht anash Më lojës tregoni është një artist tre edhe finalistët që është do njeri që unë e vlerësoj shumë. do shpallen kështu të që ajo ishte thjesht shtunën. Nga Bro, nuk të dua fare. Ky është një eksperiment social. Se Jo, më mos thuaj fjalë të pista, më zemër, mos thuaj fjalë të pista. E po tash, se ka shqiptar që sot fjalë pista. Po jo në televizor aty. Po unë mbas orës 10 e gjysmë ishin. A, mbas orës 10 e gjysmë. Po, atëherë Ishin një tjeri, hape, hape. Ishte ora 11:10, se unë e pash, ishte ora 11:10. Unë jam Monika të dua je personazhi, nuk e di, ti je personazhi më ikonik i sepse mendoj që Big do të Brother jeri 5-ës, pak mendoj më unë. Në qetësi. Dhe mendoj që Rogerti e ka mbyllur ciklin. Persefoni? Mendoja që Edhe ti kështu mendon? Më cave trapi, më thot Persefoni. tjerët I këtu, që ne kur ne rrim kështu, do me thënë banor, është dhe ai jashtë. Ke të drejtë, ke të drejtë. Ju Ky e është keni Big Brother, zbukuruar Big këtë Big Brother gjithë Brother. përfshirës kudo. Dhe lezeti ka qenë Ju falenderuar gjithëve për vëmendjen. Ju kujtoj takimet e fundit me Big Brother Radio këtë javë dhe Big Brother Radio Live nga shtëpia këtë të diel. Mos harroni të ndiqni përmbledhjen tonë ditore, e cila gjithashtu është duke ardhur në fund. Jemi, ju thash, në dy javët e fundit të Big Do Brother. ketë më Big Brother Radio javës Gjithashtu tjetër? Ju kujtoj që sonte do të keni mundësinë, duke qenë se jemi drejt fundit, që pas një hapësire publicitare të ndiqni live nga shtëpia në Top Channel një periudhë të gjatë kohe si dhuratë për ju, kështu që të ndiqni darkën e atyre që nuk e di koha është e mangët, në sensin që s'ka asnjëherë mjaftueshëm, edhe asgjë nuk na premtohet. Ama nuk është se ne nuk e dim të vërtetën. Dhe mos harroni, po e rithem, nesër, nuk e di çfarë, besoj nga ora 9, 9 e ca, do komentojmë bashkë dasmën, se unë se pash, unë s'di çka ka ndodhur, s'di debatet, dhe të rrit ta shohim, bëjmë në një dorë gallat. Këtu në TikTok normalisht. Ua, është orari gjumit me gra tani, do flem pak gjumi. Do të flem gjumë tani, është orari gjumit. Natën e mirë.